Shikues të nderuar, mirëmbrëma, do të jemi bashkë në ditarin e Kosovës për sot, ku me mua Rosalba Bejdo, ndër të tjera do të ndiqni. Në Kosovë ka nisur procesi regjistrimit të popullsisë ose thënë ndryshe censusi, i cili përfundon në 17 maj, natyrshëm jo pa probleme teknike në teren, ndërkohë që serbët e Veriut do të bojkotojnë procesin. Ata vijojnë ta quajnë Albin Kurtin pushtues dhe çdo veprim të tij si poshtërim ndaj Serbisë. Në këtë census do të deklarohen për herë të parë edhe dëmet që ka shkaktuar lufta në Kosovë. Procesi i antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës ka ndezur një luftë të fortë diplomatike, edhe pse ka rënë dakord vetë për të mos e penguar antarësimin e Kosovës në institucionet ndërkombëtare. Serbia ka nisur një sulm frontal për të bllokuar këtë proces. Bashkimi Evropian nuk pranon të komentojë këtë sulm të Serbisë, në kundërshtim me zotimet e Ohrit. Kryeministri hungarez Orban ka hedhur një teori në erë se kur Hungaria të marrë drejtimin e Bashkimit Evropian në korrik të këtij viti, do ta shohë me prioritet Bashkimin e Botës Serbe bashkë me Republikën Srpska në Bosnjë. Deklarata e tij shkon kundër çdo linje të drejtanishme perëndimore në raport me Republikën Srpska, dhe sidomos me liderin e saj Milorad Dodik i sankcionuar nga Amerika. Madje Orban ka marrë edhe një dekoratë lart nga Dodik. Ju njohim më gjërsisht me zhvillimet kryesore. Në Kosovë ka nisur procesi regjistrimit të popullsisë që do të zgjasë deri në 17 maj. Për herë të parë qytetarët do të deklarohen edhe për dëmet që u ka shkaktuar lufta e viteve 1998-1999. Ndjekim raportimin e Tomo Ravdis. Procesi regjistrimit të popullsisë ka nisur në të gjitha qytetet e vendit tonë. Ky proces do të monitorohet nga 350 zyrtarë të entitetit statistikave të Kosovës. Këta zyrtar për afër një muaj ditë do të bëjnë regjistrimin e ekonomive dhe të banorëve të Republikës së Kosovës. Për herë të parë, ky proces do të shtrihet edhe në 4 komunat veriore të vendit. Avnika Strati, drejtori i Agjencisë së Statistikave të Kosovës, ka nisur fushatën e regjistrimit në terren në lagjen Karabria të Prishtinës. Ai ka deklaruar se ky proces ka nisur në të gjithë vendin dhe nuk ka asnjë pengesë teknike që mund ta rrezikojë atë. E gjithë fushata do të shtrihet në dy faza. Regjistrimi i popullsisë ka pjesën e parë demografike, që mjen disa dana demografike për individet, pastaj ka pushën për nivelin e edukimit, shkollimit, çështjet sociale, ekonomike, por ka edhe një disa pyetje për shëndetin, që është shumë e rëndësishme për institucionet, ndërsa për ekonomit familjare, mire dohën për bërja struktura ekonomisë familjare, hapsira në cilin jeton. A dy CNN ka vëzhguar nga afër regjistrimin, i cili duket se është pritur mirë nga qytetarët. Rëndësia e këtij projekti është shumë e madhe, sepse është një ndër projektet më kapitale në një vend, në një kohë paqeje e një vendi. Do më thënë, përfituesit më të mëdhenj nga ky regjistrim janë vetë qytetarët e Kosovës. Se përket regjistrimit në veri të Kosovës, zëdhënësja Sbije Qiriqi theksoi se janë bërë të gjitha përgatitjet me stafet lokale, si nga shumica serbe ashtu dhe pakica. Kemi regjistrues edhe nga zonat e Veriut dhe nga minoritetet e tjera që jetojnë në Kosovë, ashtu siç kemi regjistrues edhe nga komuniteti shqiptar. Edhe mbikëqyrës kemi nga komuniteti serb, dhe si kusht ka qenë kriteri kryesor për ta punësuar një regjistrues, ka qenë që ai regjistrues të jetë nga zonat ku ai jeton. Regjistrimi i popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave do të përfshi për herë të parë dhe një pyetësor, i cili do të mundësoj qytetarëve të deklarohen për dëmet që u ka shkaktuar lufta gjatë viteve 98-99. Ata mund të deklarohen për dëmet ekonomike, pronat e shkatruara, si dhe dëmet në njerëz, familjar të vrarë, të zhdukur, të plagosur apo të burgosur. Por serbët në Kosovë nuk do të marrin pjesë në procesin e regjistrimit të popullsisë. Lista serbe akuzoi Kurtin për shtypje të popullsisë dhe pushtim të Veriut. Pjesëmarrja në proceset e organizuara prej tij do të ishte poshtërim dhe sulm ndaj Serbisë, deklaroi lista serbe. Pas zgjedhjeve, serbët në Kosovë do të bojkotojnë edhe procesin e regjistrimit të popullsisë, që do të mbahet nga data 5 prill deri në 17 maj. Këtë e tha lista serbe, partia më e madhe e këtij komuniteti në komunat veriore. Përmes një njoftimi në rritin social Facebook, ajo akuzoi kryeministrin e Kosovës për shtypjen shumë vjeçare të serbëve në vend. Të nderuar qytetar, dëshirojmë t'i dërgojmë një mesazh të qartë Albin Kurtit dhe ata që e mbështesin atë, se populli serb nuk do të marrë pjesë në regjistrimin e rrejshëm në organizatën e tij, me të cilën ai dëshiron të konfirmojë suksesin e tij të turpshëm në dobimin e serbëve
pjesëmarrja në proceset e organizuara nga Kurti do të ishte poshtërimi më i madh për popullin ton, në kohën kur ai u amohoi serbëve të drejtën për pensione dhe paga, pengoi funksionimin normal të shëndetësisë dhe përfitimeve sociale, hoqi të drejtën e votës, arrestoi dhe përsekutoi serbët, pushtoi komunat me forcë dhe militarizoi veriun e Kosovës. Lista serbe ju referua rregullore së Bankës Qendrore të Kosovës, e cila nga një shkurti ndaloi përdorimin e dinarit për pagesa me para të gatshme, pasi caktoi euron si valutën e vetme zyrtare në vend. Sa kash në një reagim ndaj deklaratës së Kurtit se autoritetet në Kosovë po përgatiten që Serbia të akuzohet si shtet përgjegjës për krimet e kryera gjatë luftës, lista serbe deklaroi. Krahas kësaj, Kurti dëshiron të sulmoi edhe Serbinë me këtë regjistrim, me disa kërkesa për dëmshpërblime të luftës, gjë që e pengon edhe më shumë çdo serb të jetë pjesë e këtij procesi. Regjistrimi i popullsisë do t'u mundsojë qytetarëve që përmes pyetësorëve të deklarohen edhe për dëmet që u ka shkaktuar lufta e vitit 1998-1999, edhe në vitin 2011 kur u mbajt regjistrimi i fundit i popullsisë. Në veri procesi nuk u zhvillua, ndërsa ai u bojkotua pjesërisht edhe në komunat e tjera me shumicë serbe. Procesi i regjistrimit të popullsisë ka nisur jo pa telashe. Kryeministri Albin Kurti mblodhi kryetaret e komunave të cilët patën ankesa se organizimi i procesit është i dobët. Ai u bëri thirrje kryetarëve dhe po ashtu Agjencisë së Statistikave të bashkëpunojnë për të adresuar nevojat e qytetarëve. Ndjekim materialin e Ideal Golës. Pasi procesi regjistrimit të popullsisë nisi zyrtarisht të premten, kryeministri Albin Kurti mblodhi në Prishtinë kryetarët dhe përfaqësuesit e të gjitha komunave të Kosovës për t'ju kërkuar bashkëpunim që ai të përmbyllet suksesshëm. Të dhënat mbi madhësinë, shpërndarjen dhe përbërjen e popullsisë, kushtet e jetesës e nivelin e edukimit, do të na ndihmojnë në orientimin e politikave dhe shërbimeve më të mira për qytetarët. Neve si qeveri, juve si komuna dhe çdo institucionit të Republikës sonë. Kryetarët e komunave, kryesisht ata në partitë opozitare, shprehen pak kënaqësi në lidhje me numrin e ulët të regjistruesve, pagesat për anëtarët e komisioneve, dorëheqjet e regjistruesve, si dhe problemet të tjera teknike. Nuk e di a kem drejt, po unë kisha thonë si, me shty edhe 2 ditë me zot ma shumë, procesi regjistrimit se e kena bukur shtirë me kry mirë edhe me kry ashtu qysh edhe ju po kërkoni ashtu qysh edhe na kim dëshirë me votë. Di qysh mundet një proces kaq i rëndësishëm që unë menoj është strategji kombëtare, kodër strategjive kombëtare, është interes kombëtar, mu organizu, mu përgadit kaq dëpt, kaq keq, që në ditët e para të regjistrimit, bile ende pa fillu regjistrimi me posë kësi të loshe, për mua është shqetësim. Ndryshe nga kolegët e tyre, kryetarët e komunave nga radhët e lëvizjes vetëvendosje nuk përmendën problemet të tilla, ndërsa në disa komuna u tha se procesi do të filloj pas disa ditësh. Serbët në veri nuk pritet i përgjigjen pozitivisht regjistrimit, mirëpo nga Agjencia e Statistikave të Kosovës thanë se do të jetë vetë komuniteti që do të apësoj. Nuk besoj që kem nevoj asë me diskutu për talme nëse komuniteti Serbia, asë i zonës të të dëmërisu mas 2-3 vite. Dohon Kosova esë mërisim popullësis, gjitha komunitet duhet jenë zbashku. Këshilli i Europës konfirmon se më 16 prill do të mbahet debati në Asamblen Parlamentare për shqyrtimin e aplikimit të Kosovës për antarësim. Nëse kalohet kjo etape dytë, mbetet vetëm hapi final që do të mbahet në maj. Por Serbia ka nisur luftën e letrave dhe përmes një ekipi të drejtuar nga ministri i jashtëm Ivica Dačić do të tentojë të ndryshojë votat e vendeve anëtare. Këshilli i Evropës ka publikuar agjendën me datat e rëndësishme për sesionin pranveror. Debati në Asamblen Parlamentare në Strasburg për aplikimin e Kosovës do të zhvillohet më 16 prill. Aty do të kërkohet një votim nga përfaqësues të vendeve anëtare të Këshillit të Evropës lidhur me opinionin e paraqitur nga relatoria Dora Bakojanis. Dokumenti në fjalë u miratua me sukses të mërkurën e kaluar në Komitetin për Politikë të Jashtme dhe Demokraci me 31 vota pro, 4 kundër dhe 1 abstenim. Fitore të mëdha të Kosovës konsiderohet mungesa e kushteve shtesë për antarësimit dhe njohja si shtet me të drejta të plota.
Në opinionin e miratuar të Bakojanis, theksohet se vendet duhet të lënë anësh qëndrimet individuale për shtetësinë e Kosovës dhe marrëdhëniet dypalëshe. Antarësimi në Këshillin e Evropës përfundon me votimin në Komitetin e Ministrave të Organizatës Ndërkombëtare për të Drejtat e Njeriut në një seancë që pritet të mbahet në maj. Por nga ana tjetër, Serbia ka nisur luftën e letrave non-paper për të penguar pranimin e Kosovës dhe ndryshuar qëndrimet e disa vendeve antare. Qeveria në Beograd krijoi grupin e luftës me urdhër të presidentit Aleksandar Vučić dhe në media raportohet se është përpiluar letra e parë që do t'u dërgohet vendeve antare të Këshillit të Evropës. Në Vosti shkruan se Serbia në non-paperin e saj do të listojë të gjitha pretendimet për sulme ndaj serbëve, sekuestrimin e pronave, përdhosjen e vendeve të shenjta, qytetet e inskenuara, por edhe rrezikun e krijimit të një precedenti nëse Kosova, e cila nuk ka ulse në Kombet të Bashkuara, të pranohet në organizat. Ivica Dačić, që drejton kryeministrin pas largimit të Ana Brnabić, pretendoi se pranimi i Kosovës në Këshillin e Evropës po bëhet me dhunë. Bashkimi Europian nuk pranon të komentoj paralajmërimet e Serbisë për të penguar antarësimin e Kosovës në OKB. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano theksoi se të dyja palët do të përballen me pasoja serioze në rrugën integruese drejt BE-s, por nuk ju përgjigj drejt për drejt pyetjes mbi shkeljen që Beogradi po i bënte marrëveshjes së Ohrit. Serbia ka thënë se do të krijojë një ekip të kryesuar nga ministri i jashtëm serb Ivica Dačić për të luftuar antarësimin e Kosovës, një shkelje e qartë artikullit të 4 për mos kundërshtim të antarësimit në organizatat e huaja. Nuk do të hynë në detaje se çfarë ka njoftuar presidenti Vučić dhe çfarë synon të bëjë. Do të theksoj pritshmërinë e Bashkimit Evropian nga të dyja palët. Pas një vonesë të mëtejshme, të fillojnë të zbatojnë marrëveshjen për të cilën u pajtuan më shumë se një vit më parë në Ohr. Kjo është e rëndësishme, deklaroi Stano. Ambicjet e Kosovës për integrim në strukturat euroatlantike ka qenë nga hera të forta, e megjithatë një gur i madh qëndron i palëvizur si pengesë në rrugën plot kthesa, dhe ajo është Serbia. Tryezat e panumërta të Brukselit dhe angazhimi gjithmonë më i fortë i ndërkombëtarëve nuk po japin rezultatet e shpresuara dhe pavarësisht marrëveshjes të Ohrit, Serbia e gërsohet gjithmonë më shumë në qëllimin për të mos e lejuar Kosovën të bëjë hapa para. Për të diskutuar lidhur me këtë, kam kënaqësinë të kemë mua sot ish negociatorin e Kosovës në dialogun me Serbin, zotin Avni Arifi. Zoti Arifi, ju falenderoj që jeni me ne sot. Faleminderit për ftesën, mirëmbrëma zotë. Mirëmbrëma. Për ta nisur nga një zhvillim i fundit, Serbia e cila në Ohr e pranoi në Pari marrëveshjen që ndër të tjera i kërkonte të mos e pengonte antarësimin e Kosovës në institucionet euroatlantike, ka ngritur një ekip për ta kundërshtuar antarësimin në Këshillin e Evropës. Si e shihni ju një lëvizje të tillë dhe gjithashtu hezitimin e BE-s për ta dënuar atë? Lëvizja e tillë është një lëvizje e pritshme dhe është në përputhje të plot me qëllimet e Serbisë në procesin negociator me Kosovën. Ata kurs kanë qenë të interesuar se të kenë marrëveshje me Kosovën, ata nuk kanë qenë kur të interesuar që të ketë një marrëveshje ligjërisht të obligueshme. Qëllimi i tyre është destabilizimi dhe nuk është asgjë e befasishme veprimi i fundit, pra mbledhja këtij këshilli që të pengojnë antarësimin e Kosovës. Serbia mbetet ajo çfarë ka qenë, është e njëjta çfarë ka qenë që nga koha e Miloševićit, nuk ka ndryshuar kur në raport me Kosovën, mjafton që të shihen qëndrimet zyrtare të shtetit të tyre, por ata kanë pasur qëllim që deri në vitin 2024 të mos ketë asnjë marrëveshje të paktën deri në vitin 2024, dhe presin ndryshimet më geostrategjike, që ka qenë qëllimi i tyre që nga fillimi. Po lidhur me reagimin e BE-s, si e komentoni? Ose mos reagimin? Nuk besë, reagimi është tipik për BE-n, natyrisht se kjo nuk do të kaloj pa ndoj vrejtje, mirë po të shkojmë pa zhvillime që farë do t'jenë. Probleme më e malë që ndronë se BE-a ka një tendencë të BE-a që dy palë të gjej pajtore, varët edhe nga veprimet që do të ndërmarë qeveria Kosovës, mirë po BE-a edhe në procesin e më pashëm edhe tash, ka qenë e prirur që procesi negociator të ketë në një mos të madhe bukur të pabalansuar. Dhe kjo e ka dëmtu procesin, e ka dëmtu besueshmërinë e procesit. Pastaj çështja e emrimeve dhe formës e ndërmjetësuesve ka qenë e tillë që faktikisht nuk ka arritë që të arrijë besueshmërinë mes palëve për këtë proces. E pritshme, nuk besoj se do të kalojnë tërësisht veprimet e Serbisë pa veprimet BE-s, megjithatë
bëja është dashë të ndrejt qasjen kërë është në pyetje bisedimit Kosovë-Serbia. Opozita në Kosovë po pretendon se Kurti do të bëjë lëshime me krimin e asociacionit për hir të antarësimit në Këshillin e Europës. A mendoni se asociacioni mund të bëhet kusht dhe nëse po, a do të duhet kryeministri ta pranonte? Po kryeministri ka dërguar një letër zotimi dhe bashkë me presidentën Osmani dhe Glaukon Juftës, Glaukon Juftës në kryetarën e kuvendit. Tash në atë letrën e zotimi dhe është e qarë se këta kam pranu, por nuk është hera parë që kryeministri Kurti në Bruxelles pranon kërkesat të bashkimit evropian, kurse posta zbres në aeroportin e Prishtinës, thot se asgjë s'ka pranuar dhe përpiqet që të bishtojë marrëveshjeve. Dhe kjo e ka dëmtu Kosovën në proces të bisedimeve. Sa herë ka pranu që të implementoj asociacionin, është pjesë e marrëveshjes Bruxellit, është pjesë e marrëveshjes Sorit, është edhe pjesë e zotimeve. Kem dëgju përfaqësuesin e Shtetit të Bashkuar, zotin Escobar, se edhe asociacioni do të përfshihet, pastaj shtohen zërat çdo ditë nga kuloaret, se është qëndrimi i Quintit që pa veprime konkrete drejt asociacionit Kosova nuk do të jetë antare dhe e Këshillit Evropës. E mirë po, do të jetë ka orë një moment ku kryeministri Kurti duhet të bëjë një zgjidhje, ose e Këshillit Evropës dhe asociacion, apo të vazhdoj të minoj procesin e ndërtimit të asociacionit, apo planin franko-gjerman dhe ta përballë Kosovën një, ta sjellë Kosovën një situatë bukur të vështirë në raport me meç ndërkombëtar, po që një kosisht ai beson se kjo do të sjellë rezultat mirë zgjedhor, fatkeqësisht. Zotë Arifi, e cejaket e vazhdueshme në Bruxelles nuk po prodhojnë asgjë të prekshme. Dinari ka bllokuar progresin në drejtim të zbatimit të marrëveshjes baz. Çfarë po shkon keq dhe çfarë do duhet ndrejshur? Qëfar ka shku keq, ka qenë nga fillimi qasja e qeverisë Kosovës, ka qenë tërsisht e gabuar. Që them, ne jemi me Serbinë ma shumë se që nga viti 1989, kër është suprimu autonomia e Kosovës, ne kur nuk kemi pas dialog me Serbinë. Ne Kosova ka pas dialog me bashkinë ndërkombëtare. Të gjitha rrigjet që i kemi deri sot në Kosovë, pavarësia dhe gjithë shka që i kemi arritë në Kosovë, asgjë nuk është arrit në dialog me Serbinë. Gjithçka është arrit në dialog me bashkinë ndërkombëtare, konkretisht me vendet aleate, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Kjo qeveri, këto raporte i ka lëndu në mos madhe, e para, e dyta, ka vendos prioritetet të rësisht gabuara për Kosovën, prioritet kryesor ka qenë antarësimin në NATO, arritja njohjes nga 5 shtetet e bashkimit evropian. Është marë kryesisht me qashtje simbolike, e të cilat lehtë mund të ndrohen në çdo drejtim, ka irrituar në mas madhe raportet në bashkinë ndërkombëtare. Për momentin, kryeministri është tërsisht i ekskomunikuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është e dhimbshme me po, kur vjen një diplomat amerikan në Kosovë dhe refuzon të takoj kryeministrin e Kosovës dhe atë në 25 vjetorin e qëllimit Kosovës. Këto praktika besoj që e kanë dëmtuar në mas madhe Kosovën, e kanë dëmtu besueshmërinë e faktorit politik shqiptar në Kosovë dhe do të jenë pengesë vazhdueshme në arritjen apo në rikthimin e besimit që ka pas Kosova tek bashkia ndërkombëtare. A mendoni se tensionet apo marrëdhëniet e acaruara me Shtetet e Bashkuara mund të shkojnë deri në atë pikë ku aleati më i madh i Kosovës mund ta braktisë atë në synimet e integrimit euroatlantik? Është vështirë dhe është e padyshueshme dhe të mendohet. Unë besoj se populli i Kosovës do të vetëdijsohet, do të shreh se kjo rrugë e konfrontimit, po saqërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është e gabuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë ndryshuar. Janë të njëjta që nga viti 1999. Që nga viti 1999 kanë të njëjtin vizion, kanë të njëjtin qëllim për Kosovën, një Kosovë demokratike, Kosova shtet sovran demokratik, multietnik integruar në të gjitha strukturat euroatlantike. Kjo ka qenë qëllimi vazhdimisht e vazhdueshëm i Shtetit të Bashkuarit të Amerikës dhe unë besoj se ky është qëllimi që kanë edhe shumica e popullit të Kosovës. Pambarësisht veprimeve të Serbisë, ne kur nuk kemi pritë se do të fitojmë lirinë tonë apo do të fitojmë njohje ndërkombëtare nga veprimet e Serbisë. Serbia po e potencoj edhe një herë, ka qenë destruktive, është destruktive
dhe ëndra e tyre është që me ndryshimin e politikës e rrethanave geostrategjike fillojnë një luftë re në Kosovë. Ky është qëllimi i Serbisë. Dhe ne, sa i përket dialogut, ne gjithçka duhet bëjmë që të mbajmë ata me cilët kemi ruptuar së bashku dhe kemi arritur në këtë ditë, pra partnerët ndërkombëtar të Republikës Kosovës. Zoti Kurti ka vizituar së fundmi Veriun në atë që nga serbët është quajtur provokim, por nuk janë vetëm serbët që ngrihen kundër tij, por edhe opozita që akuzon tani se po përpiqet të mbulojë lëshimet që ka bërë dhe që do të bëjë në dëm të qytetarëve. Ju si e komentoni këtë? Është një simbolik tërësisht e panevojshme dhe jo produktive për popullin e Kosovës. Vizita të tilla ka pasur edhe më herët në Veri. Ndoshta shumë njerëz kanë harruar diku në vitin 2003 apo 2004 ka qenë atëherë përfaqësuesi i UNMIK-ut, një Mihail Steiner, që shkoi në Veri dhe tha e bashkova Verin me Kosovën. Pastaj ka qenë presidenti thotë se bukur me policinë në atë liçenin e Gazivodës. Gjëra tila, simbolika tila nuk e ndihmojnë Kosovën. Ne çka kemë nevojë, ne kemë nevojë për një marrëveshje me bashkinë ndërkombëtare e cila kur nuk e kalcenu sovranitetin e Kosovës. E kemi po edhe tash me dinarin, askush nuk po e cenon të drejtën e Kosovës për politikën e saj monetare. Askush është çështje, vetëm çështje procedurave, është çështje e proceseve që nuk do të lëndojnë qytetarët e Kosovës dhe kaq. Pra, për ne, këto simbolika kur nuk i kanë ndihmu Kosovës, këto mund të jenë për të dhe partijnë e tina që të kapën në tele nacionalisht dhe tojnë e shlironë dhe rinë, një po kjo simbolik dhe njëtet shumë lehtë, sepse simbolika tila vetëm e kanë dëmtu në kaluar në Kosovë, por nuk i kanë ndihmuar kur. Ju falenderoj shumë që ishit me ne sot dhe ndatë opinionin tuaj këtu në Ditarin e Kosovës. Ju falenderit për ftesë, natën e mirë. Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban është dekoruar nga lideri i Republikës Serbska Milorad Dodik me urdhrin më të lartë. Kaq mjaftoi për Orban që përveç premtimit për 100 milion euro ndim, kujtoi si ishte jeta si serb në ish Jugosllavi dhe u zotua të bashkonte botën serbe kur Hungaria të marrë presidencën e BE-s. Viktor Orban tashmë ka edhe një tjetër të përbashkët me Vladimir Putin, por edhe Slobodan Miloševićin, dekoratën më të lartë nga Republika Serbska e Bosnjë-Hercegovinës. Lideri separatist Milorad Dodik i dorëzoi vetë çmimin nderues kryeministrit të Hungarisë, me këto të fundit që nxori fjalë dashurie në drejtim të politikanit të sankcionuar nga Amerika. Kaq mjaftoi për Orban që në mendjen e tij të zgjoheshin kujtimet për ish Jugosllavinë dhe se si ishte jeta si serb. Më kujtohet se si ishte të jesh serb në kohën e ish Jugosllavisë dhe kur ishte më zhvilluar se ne dhe i kanë vëzhguar serbët kur parlamenti hungarez votoi për njohjen e Bosnjës. Unë e respektoj mënyrën se si serbët kërkojnë dhe gjejnë vendin e tyre në epokën moderne. Unë gjithmonë i kam mbështetur serbët, sepse kanë fituar bindjen se politika ndërkombëtare është e padrejtë ndaj tyre. Orban mbështeti kritikat në drejtim të përfaqësuesit ndërkombëtar për Bosnjë-Hercegovinën, duke e konsideruar provokues ligjin e ri zgjedhor, ndërsa Dodik kërcënoi edhe një herë me ndarje territoriale. Kjo nuk e shqetësoi liderin hungarez, që premtoi të ndihmonte në bashkimin e të ashtuquajturës botë serbe dhe favorizimin e tyre gjatë presidencës së Bashkimit Evropian në korrik të këtij viti. Ne duhet të flasim dhe të mbledhim ata që kuptojnë popullin serb, si në Serbska dhe në Serbi. Nga një korriku do të marrin presidencën e BE, do të kemi ekip që do të merret me Bosnjën. Por aktualisht mungon njohja se Europa ka nevojë për serbët. Pa ta nuk ka siguri europiane, nuk ka bashkim europian të unifikuar, nuk ka stabilitet. Përpara se të shkonte në Banja Luka, kryeministri hungarez ndaloi edhe në Sarajevë, ku zhvilloi një takim të ftohtë me drejtuesin e Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës, Borjana Kristo. Aty tha se vendi i tij do të bëjë më të mirën për të përshpejtuar antarësimin e Bosnjës në BE. Ishte gjithçka që kishim përgatitur për sot, bashkë natën e mirë.